Falënderimi për këtë vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin i profetit ton, Muhammedin alayhis salam. Llojet e therrjes së bagëtive. Në bazë të qëllimit se për çfarë e therr bagëtin, therrja bagëtive ndahet në tri lloje. Therrje për hir të Allahut të lartësuar, ato që therren për shembull për haxhin, ato që therren për kurban bajramin, dhe ku lind fëmia ose për ta dhënë lëmosh. Therrje e cila bëhet jo për Allahun, si madhërim, si dashuri adhurimi për dikë tjetër, dhe kjo është idhujtari, si për shembull, therrja bagëtive për xhinët, tyrbet dhe të vdekurit. Lloji i tretë, therrje e lejuar, si ushqim për vete. Lloji i fundit është i qartë. Pra, tri lloje. Një për hir të Allahut, një jo për hir të Allahut, dhe tjetra therrje e bagëtisë për ta ngrënë vetë, për tregti ose për të ndëruar mikun.